Projekti Fostino, ka zhvilluar në qytetin turistik të Lezhës workshopin e parë strategjia turizmit të qëndrueshëm, ku Fakulteti Ekonomik i Universitetit të Shkodrës është i përfshirë si partner. Profesoresha Arjeta Troshani njëherë është drejtuese projektit, theksoi se ky projekt ka shumë rëndësi për rajonin, pasi ky vend ka mjaft tradita kulturore, si dhe një histori të pasur, dhe kjo është mënyra më mirë për të promovuar Lezhën. Me dëshirën për me promovu Lezhën, ishte iniciativa jonë, është hera e parë që Universiteti i Shkodrës organizon një aktivitet jashtë qytetit të Shkodrës, për arsye se përveç traditave që unë thash, përveç këtyre vokacioneve që paraqet rajoni, na kena dhe një tradit shumë të mirë në studentët që frekuentojnë Universitetin e Shkodrës dhe konkretisht Fakultetin Ekonomik, që vinë nga Lezhë dhe kanë pas rezultate mjaftë mira, shofim intuitën, pasionin e tyre me lidh me rajonin në detyrat që ato prezentojnë. Pjesëmarrës në këto workshop ishin edhe përfaqësues të pushtetit vendor, të cilet theksuan se po të duam një turizëm të qëndrueshëm, duhet të jemi të gjithë bashkë dhe të bashkuar, pasi Lezhë ka çfarë të ofrojë për një turizëm gjithvjetor. Për ne është privilegj që një projekt i tillë promovohet në qarkun e Lezhës, por besoj që edhe për drejtuesit e projektit është privilegj ashtu siç e tha dhe drejtuesja e këtij projekti, pasi Lezhës i ka falë Zotit gjithçka. Lezhë është e historisë, Lezhë është e turizmit, Lezhë ka përvojë të çmuara edhe në fushën në drejtim të fesë, të aktiviteteve të ndryshme, historike, kulturore, artistike. Mendimin e gjithë secilit prej nesh, ne do të arrijmë që këtë pasuri natyrore ta bëjmë edhe më të vlefshme përmes punës tonë dhe angazhimit të përbashkët. Bashkia Lezhë vazhdimisht po punon për të rrit numrin e vizitorëve dhe të shtoj ditët e qëndrimit të tyre në bashkinë Lezhë, jo vetëm në sezonin ose në kulmin e sezonit turistik që është pjesa e plazhit, por edhe në shtrirje gjatë gjithë ditëve të vitit, duke shfrytëzuar këto pasuri natyrore dhe historike kulturore të cilat ne kemi. Flitet në vazhdimësi për turizëm të qëndrueshëm. Por nëse nuk bashkohemi të gjithë faktorët dhe aktorët dhe nuk punojmë ditë-natë që këtë turizëm ta bëjmë vërtet të qëndrueshëm, nuk jemi asgjë kundi. Pra dhe ky projekt do t'i shërbejë edhe kësaj çështje. Gjatë këtij projekti është kërkuar vëmendje më madhe për Lezhën. Institucionet shtetërore duhet të jenë më sensibël përsa i përket investimeve në këtë qytet.